بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد Priftrin tham që u mbollën dhe mblodhën njerëzit dhe i nxitën ata që kërkonin mrekulli i sajt alisila. Kërkun mrekulli njerëzit, thanë, o Isa, a thua që e profeti Allahut, na sill mrekulli, do të shojmë gjëra të çuditshme me sytë tanë që ne të besojmë ty. Eu. Isa alisila më thanë, rregull. E ç'a bëri? Mori një copë madhe balte, e filloi t'i jepte formë. E i bëri formë zogu dhe i fryu me emrin e Allahut. Bismillah. Ai që ishte si dhe, u bo prej mishi dhe pupla që fluturoi. Thuhet dhe tregohet se ai zog ishte plumb. Mi fjalë mori pra pamin e plumbit, fluturoi dhe hiku. Zog që kishte jetë. E ndërtoj nga balta dhe i fryu me emrin Allahut të lartësuar. Dhe në fund fare, që a tha? Ha? Duke i thënë, prit tha, se kjo është prej Allahut, unë s'kam bërë asnjë gjë. Këtë gjë, Mikel, e bëra me emrin e Zotit, nuk e kam bërë unë, e ka bërë Allahu i lartësuar. O njerëz, besojnë i Allahun se kjo është mrekulli prej Zotit të gjithësisë. Se besun ata. Hajt, hiko një. Isa e Islam kishte diçka. Rrinte të gjithmonë me njerëzit e varfër. Askush nuk ishte ndej deri në atë kohë me njerëzit e varfër. Të gjitha që ishin njerëz të fesë, ose të famshmit, ose të pushtetshmit, ose të fortët, rrishin me njëri tjetrin ata. Me të varfrit nuk qëndron të askur, sa ta hadhe gjithë varfër, kush ja varë të varfrit, edhe sot e kësaj dite. A nuk ja varë kush të varfërve? Profetet e Allahut rrinin gjithmonë pranë të varfërve, subhanallah. Dhe kështu ata filluan, dhe Isa alayhissalam si thon, filloi të kishte pak, po them, mirë kuptim, edhe dashamirësi nga shtresat e ulta apo njerëzit cilët ishin varfanjak. Dhe shkon të Isa alayhissalam për aty në cilët ishin me lebroz. Lebroza është kur bëhet kështu lëkura plag. Po lebroza sot e kësaj dite nuk e di të ketë ilaç. Për sundje pa ilaç. Isa a.s. i thoshte bismillah, i frynte dhe lebroza binte nga lëkura u bëjtë lëkure shëndetshme. Dikush tjetër ishte i verbër, i lindur i verbër. Isa a.s. i afërkon të ftyrën kështu, i thoshte bismillah. Hap të syta i shifte. Personi parë që shifte ishte i saj se kishte para vetës, a.s. Edhe kështu filluan mrekullit njëra mas tjetrës, ti tregonte Isa alayhiselam kudo që shkonte. Se në qoftë se kujtohet Isa alayhiselam nuk kishte shtëpi. Nuk kishte shtëpi. Ai flinte ku ta zinte nata, aty flinte gjumë. Në hir e një peme në ndonjë cep, ama shtëpi nuk ka pas, subhanallah. Një ditë teksa po ecte rrugëve të qytetit, Kucit pa një mort ose gjenazë. Njerëzit po qanin një person i cili kishte vdekur. Kishte dhënë shpirt. Ha? I ri i vjetër nuk e diun përse. Dy raste tregojnë që ka bërë këtë gjë Isa alayhiselam. Dhe u fut aty dhe ai njeriu i shtrir aty në ta ndrasa e gratrat e përqark duke e qajt. I shkon Isa alayhiselam aty i thot bismillah, ngrihu robi Allahut. E si që ishte shtrirë, e keni pasysh. Njerëzit u tremën fillimisht. Po pastaj fillon duke qajt nga qari hidhërimi në qari gëzimi. Se e solin jetë. Subhanallah. O, u lumturun njerëzit u përhap lajmi ku do në për në çdo cep të qytetit dhe priftërin po pëllëcisnin nga inati. Keni pa në njeri duke pëllëcit? Ta shohësh, a e ftyra i skuqe, që rrije, kuqe gjithë kohës me nerva, këshu, ato damarët e fryru, gatë sa po pëllëcet, ka shu ishën gjithë kohës për iftrin, a i përna merë neve gjithë vëmendjen, a i përna bërë neve shumë probleme, këtë njëri duhet eliminu, duhet hej qafe, dhe fillun t'i hapin probleme nga më të ndryshmet. Në regull, nga nga tjetër për shumë kërë më litëshin njerëzit, Isa alayhiselam i tregon dhe çka ta fshinë në përshpit e tyre. Madi thoshtë në njërë, o Isa, na tregon se çfarë kam ngërë në brëm. Edhe Isa alayhiselam i tregonte çka kishin shtrupur darkë, çka hanin ose ku i kishte fshehur parat, pra gjëra të kësaj natyre. Në rregull.
priftrind, deshën me i bo gropën Isait a.s. duke i kërkuar mrekullit. Po kush do me a bo gropën tjetrit, bie vetën te. Ato që dhe ti ishte argumenti të tyre më i madhë, u bë kundër argumenti për iftirin e më i madhë, sepse Isa e l.s. i soli me kulit. I soli me kulit Isa e l.s. Ngelin me gisht në gojë ata. Fike. Ska rrënë, dhe tjetë prisha, nuk e di. Në regullë. Ka i diçka. Isa e l.s. ka disa nga mrekullit më çuditshme ndër radhët e pejgamberëve. Se rregullojmë më mbrapa. E mbyllim me këtë inshallah. Isa e l.s. kishte disa nga mrekullit më çuditshme ndër radhët e profetëve. Shëronte lebrozët. Ulun i mbështetun i ke mori. Ju kthente shikimin të verbërve, nga balta bënte krijesa, ngjallte të vdekurit. Etj. Por si Isa alayhis salam asgjë s'e bëri nga vetja e tij, çdo gjë ishte me fuqinë e Allahut, çdo gjë ishte prej Allahut. Por se të krishterët u mashtruan me këtë lloj mrekullish dhe thanë që Isa alayhis salam është Zot i biri i Zotit. Dhe s'ka mundësi që një njerëz të bëjë një vepra të tilla dhe e besuan Isa alayhis salam në fund fare si kur të ishte Zot i biri i Zotit dhe kur u kanë thënë këtë fjalë, o çuna, lëre. Qet dëshëran mbi tokë në kuptimin real të fjalës. Po ta shohim, modestia është virtyt i pandar i profetëve. Profetët gjithë kanë qenë njerëz modest dhe të thjeshtë dhe normal. Subhanallah. Qulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum.